O çuna, a kena noj derez? Po, o janë gjuhem. Se s'komento kërkush, di që janë bo 1000 veta s'komento kërkush. A në gjuhem? Po, a është e qërë zotit, po. Ora, janë gjuhem për zotin se vetë, po, a, okej, vi ka zani me bënis. Alo me 3 shtatët e ka, alo me 3 shtatët, po erdhi. E kanë të marrën lojën për zotin. Po na e kena një dorez o vlla? Dorez, a kena dorez? Jo, dhe mora vesh se në gjuhën, po dorez. Më të mora kam të humën edhe këtë. Ta qashin për finalet po këtë. 50.000 like i bëm shkëp na shkojnë për leshkot. Thirri shok. Ma... O çuna, a do fut na 2-3 veta në snajp poshtë zotën e madh ta kthejmë për 1 me 1. Ta çojmë 1 me 1 se po më duhet me dal. Vetëm ha. Po çuna goca, 20 sekonda. Nuk e di a është ai Bobi këtu. Në snipe, në snipe, 2-3 veta në snipe. E kthej më burr, 2000 pikë diferencë, 2500 pikë diferencë. A fut na 2-3 veta, fut 2 veta kthej në burr. Po pra, po jo, ka duhet me dal. Snipe, futet dikush dy veta, po s'o fut një, s'futet asnjë, e di unë. Po atë kur futet një, e kam të humbë, mos e këshyr një hiç. Erdha kol. Tan Brezne, pozitivitet, do kam që të bëje kushu, kështu e kaloja.